Marketet që operojnë në zonat rurale kanë qenë në qendër të vëmendjes së autoritetit kombëtar të ushqimit. Së fundmi, AKU thot se ka ushtruar kontroll në fshatrat e Gjirokastrës, Beratit dhe ka sekuestruar disa ushqime të skaduara. Sipas të dhënave, në disa supermarkete janë bllokuar birra, kos, salam, mishpule e të tjerë, të cilët kanë qenë të skaduara. AKU ka vendosur gjop ndaj subjekteve. Paralelisht me këto kontrole, në fokus të punës së autoritetit kombëtar të ushqimit janë edhe furgonët që furnizojnë lokalet dhe marketet në të gjithë vendin.